nuk mund të bëjmë një të vërtet tjetër. Hmm. E vërtet është një, që prandaj që vëtë e vërtet. Kush në ndohë, kush në acceptu e tukat, në këmë bërë këtë piti edhe ma herët. Kush është fajturi kërësur pëse shqiptarët janë të ndohë në këmë Po, botë? ne kemi dy momenta, dhe një në dy momente historike. Konferenca Berlini dhe konferenca Londës, janë dy momente historike që janë të identifikuara. Janë të qarta, mënyra si undanë. Hmm. Shqiptarët kanë padu një fatë të, të frikshëm. Në, në sot në botë nuk mund gjesh një vëndë që ti ti kufizuar me vetë Në shdo kra që ti do të kalosh kufirin, do të gjesh shqiptar tjerë. Njëjtë a ndodhe sot, për shumbull, jo vetëm më për para, po dhe shqiptarët e Kosovës, në momenti që kalojnë gjithë kund kufirin, prapë me shqiptar janë kufizuar. Apo nuk është shu? Një vërtet. Kjo është historia dhimsh me jona. Ashtu si që është historia dhimsh me për shumë zona që janë deshqiptarizuar ku shqiptarët janë detyruar të largohen. Ne kemi folur bashkë për nishin, mm. për prokuplen, për kushumlin. Mm. Apo kemi folur për Sanxhakun e pazarit të ri, mm. ku shqiptarët sot për fat keq deklarojnë masivisht boshnjak, pavarësisht se janë aty. Apo kemi folur për plavën e Gucin, kemi folur për Tivarin, mm. kemi folur për Ohrin, kemi folur për manastirin, kemi folur për atë shkupin që ishte dikur qyteti më i madh i jetuar nga shqiptarët. Ky është një fat tragjik i shqiptarëve. Dhe ne sot ajo që un shikoj të paktën tek institucionet shkencore është që ne kemi një lloj drojti të tregojmë. Të Shko, janë ca gjëra që duhen treguar. Janë ca gjëra që duhen ngritur. Dokumentat janë, nuk po flasim për ngjarje të ndodhura, nuk e di para 2000 vjetëve. Sigurisht dhe për ato duhet folur. Po flasim për ngjarje të ndodhura në 1912 në 1913 Por frasi për masakra që janë bërë në 1924 në qëmëri. Ka njerës gjallë. Atër pëse duhet kemi frikë që këta njerës të gjallë ne ti marim dhe ti qojmë për para gjukatave ndërkomtare dhe ata të dëshmojnë atë që kanë kaluar mbi shpinë në tyre. Pëse duhet në pas frikë? Jo, nuk është normale. Sish nuk është normale që ti thush sot Kosovës, këtë të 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 kërkojnë fali para kujtë Kosova. Para kujtë kërkojnë falje shqiptarët e Kosovës. Kush është gabimi i shqiptarëve të Kosovës? Ishin tokën e tyre. Jan autokton në tokën e tyre. Dhe ishte një pushtues që i vriste i priste historikisht. Falje kujt? Edhe mvret, edhe më masakron, edhe më myt, edhe mdhunon, edhe mpordhunon, edhe më lë me tri pavare dhe më thua kërko falje? Kush kjo? Kush të parë? Nuk po flasim në këtë moment, zërë se nuk jam Shqiptarë, po flas si, si kur jam një qytetar e Europës. Edhe po ta shikosh nga ljarë, kjo është dhimshme. Ti thua që populli moho gjitha të dhimbje që ke kaluar dhe kërko falip ka shikti tjetëri që erdi dhe të vrau dhe të preu. Dhe kjo nuk është normale. Dhe nuk duhet kemi nuk nuk frik të grepëzërim për të gjë. Nuk duhet kemi frikë të regojmë gjëra si që janë.